Io sono un uomo, quindi voglio. C'erano anche uomini, qui c'è anche qualcuno che figli. Questi hanno dato senso, significato. Këtu jemi në praninë e dy vëllezërve, Gjorgj dhe Bert Rubolino, dy qytetarë, sa shqiptar, aq dhe italian. Sa qytetarë dursak, po aq edhe shtetas italian. Prej 30 vjetësh gati ata jetojnë në shtetin italian, por kanë lindur këtu. Dhe këtu kanë lindur si shtetas italian. Kanë histori nga ato historitë trishta, që ata që e din, thonë se është një histori që rënjët i ka pas pushtimit fashist e në përfundim të luftës, kapitullimit të Italisë. Por çfarë ka ndodhur? Ne do të na i tregojnë dy vëllezrit historinë e tyre. Si ka lindur kjo histori? Çfarë keni mësuar ju vite më vonë? Për këtë histori ne jena kujtu tani. Nuk e kena menduar kur në momentin që e kemi jetuar. Kam lindur në Durrës nga nën Dursake edhe nga një babë me italian. Italian që u strehua pas kapitullimit të Italisë nga familja e nënës time. Si rezultat i bashkimit të tyre, linda unë, u bëra 2 vjeç. Në 29-ën kisha 2 vjeç kur babai kërkoi të riadhësoj në Itali. Më mori me vete, kurse mama mori me vete edhe vllain tim Roberto në bark. Kështu që Robertit i ra shansi me lind në Itali, edhe konsideron veten italian. Roberti lindi në Itali. Në Itali në udesh të rinim të jetonim për 7 vjet. Pas 7 vjetësh mama kërkoi që të vinte të takonte të jëmën e vet, domethënë gjyshen ton Teodora, edhe vëllezrit edhe motrën. Për këtë që të vinte nga Italia në 56-ën, ishte shumë e vështirë të merrte me vete dhe 2 fëmijë që ishin italianë. Se si e ka rregulluar këtë punë, ne akoma e kemi të pazbuluar. Por fakti është që ajo arriti të na marrë ne nga Italia, 2 italianë, edhe na pruri këtu. Me të zbritur këtu, mori vesh, vllaim, mbam mend, që ai që na çoi në shpinë e gjyshes, i tha nonës që ju erdhët tani këtu e s'ktheheni më në Itali. Që atëherë ne jemi detyruar të jetonim në Shqipëri dhe në pamundësi për të na mbajtur, nëna na çoi në shtëpi fëmis. Jemi rritur në shtëpi fëmis. Në shtëpi fëmis kena bërë shkollën edhe arritëm të mbaronim shkollën e lartë. Kemi punuar. Berti që ka lindur në Itali, pati fatin që të punoi në Durrës dhe u bë dursak i vërtet. Unë që kam lindur në Durrës, nuk pat asnjëherë fatin të kthehem në Durrës. Gjithë jetën kantiereve të Shqipërisë, edhe 10 vjet të fundit më transferuan në Ministri të Industrisë dhe Minerave, jo në Durrës ku kërkonja të vinjam. Si? Gjorgjo, nëse më lejon, juve erdhët u kthyet në Durrës me nënën tuaj dhe në shtëpinë e fëmijës në Tiranë kaluat gjithë fëmirin tuaj, Ja, rinin. në shtëpinë e fëmijës Tiranë deri në klasë të 4 të mbanin, se djemt në vajzat mund të rinin bashkë deri në klasë 4, pastaj djemt i ndani nga vajzat. Edhe na kanë pru në shtëpinë e fëmijës Durrës, në plazh, në Plejpa. Edhe kaluam sot bile e pam zonën e shpismis. Që aty pastaj vazhduam shkollën e mesme, vllai teknologjikën, unë teknikumin e ndërtimit, gjithmonë të trajtuar si fëmijë të shpismis, me të maruar shkollën e mesme, vllai në Durrës, që si ishte Dursak, unë në Vau në Dejes, në ndërtimin e hidrocentralit të Vau Dejes. Gjorgjo, a u bët juve me kushërin tuaj nga nëna këtu në Shqipëri? A ju mbështetën ata? Pse nuk ju mbajtën ata? Çfarë i friksoheshin ata të ju mbanin ju, të rriteshit bashkë me nënën e bashkë me... Mundësit ekonomike.
mundësit ekonomike të dajës tim që e dua pa mas me të cilin jetoj mama ime, nuk ishin të tila duket që të narisnin dhe ne dy. Në na juaj, atentojmë të kthej në Itali me jo? Nuk, sepse e pat të pamundur. E pat të pamundur. Kur rritëm ne, arritëm të marim vesh që kemi familjen e babait në Itali, edhe filluan të interesoheshin për familjen e babait. Gjatë kohës që juve qëndruat këtu flitet për vitet 70-80, në këto vite, ju, nëna juaj, nuk u martua më, nuk krijoi më familje. Çfarë pengoi nënën tuaj që së bashku me ju, regjimi i aso kohë, regjimi komunist, ishte një pengesë fort që ju të bashkoshit me familjen e babait në Itali? Ishte e pa ndërushme, ne nuk mund as ta mendonjë atë punë, sepse ai që e ka menduar ka bë 10 vjet burg. Italiane. Që e ka menduar me u kthy në Itali, ka bë 10 vjet burg. Kjo është Ana Tucci. E shoqja e Sabri Tuccit, ka bërë 10 vjet burg, sepse kërkoj që të rikthehej në Itali. Juve i ndruheshtë këti fakti? Ne shyqyr Zotin, që e mbajtën gojën të mbyllur, se për ndryshe, kush e di se çfarë do psonim. Jemi rritur në shvetmis edhe gjithmonë për t'i shpëtuar atyre që donin t'na bënin keq, ne përdorim gjithmonë argumentin që ne na ka rrit partia në shvetmis. Berti, ju keni jetuar gjithë jetën në Durrës. Çfarë ju pengoi ju deri për para viteve 90 që të ktheheshit apo të takonit babain tuaj, të afërmit tuaj, të gjithë në Itali? Nuk mund të imaginohesh, dhe në vitet 85, nuk mund të imaginohesh e do të që, nuk mund të thonjë e do të që jam italian. Sepse ishte e mendimi politik që të huaj të dohën me probleme, nuk mund të mendojnë e do të. Nga vitet 85, 86, unë vendosa të kërkoj këtë punë, të zgjith këtë problemë. Edhe, në atë kohë sa vjeç? Unë atëherë isha 35 vjeç. U mundova të zgjidh këtë punë, edhe Gjorgji punonte në ministri, ishte çik më problem për Gjorgjin, sepse problemi biografisë, unë punoja në Nish Goma, isha inxhinier kimist, ishte më ndryshe. Edhe ja hyra kësaj pune, vjen një prift italian këtu për vizitë, dhe unë kap të nipin, i them të nipit, a ka mundësi që ky priftit në ndimoj për të gjetur familjen ti, babajnë tim të pakten që në kalën. Ai të bizedoj, thot, me dajen edhe të shofim që përgjigje. Bizedon ai edhe ai nuk pranon, thot, po ti meri vetëm të dhënat. Ne kishim certifikatën e martesë, mamas me babajnë, këtu, se janë martuar në Tiranë. Mbi bazën e të dhëna që ka kjo certifikatë, unë ja dhasht i gjitha ati. A i sa lezoj që babaj jonë Giuseppe Rubolino lindu në San Paolo Albanese, që është vëndar bresh, a i tha, i kishtë të thënë këti, a i është me fata i italiani, sepse pikër ishtë në atë fshatë, unë kam shokun tim prift, e kam shumë shok. Atëherë, unë me shpresë, gjithmonë me shpresë se do në ndimonë të a i. Kur kaluan një 2-3 muaj, kur për një shkojnë shpion për herë të parë, gjej letra nga Italia, 3 letra nga Italia. O, dhe që gëzimi madha me këtë. Shoft parë, në, dërgon Rubolino Roberto, merë Robert Rubolino. Thash, që është kjo punë, dërgon Robert Rubolino, merë Robert Rubolino. E hapletë, thotë, unë jam vlaj jo, thotë, shu. E spjegona, një emocion i jashtëzakonshëm, kuptoj, fillova të qaja, ne. Hapë të dytën, thotë, unë jam zia, ato e dinin shumë mirë të gjithë historinë, se si ishte. Edhe zia tjetër, Angelina, edhe djali i halës tjetër, edhe i kishte shkrujtu një letër, aty u morën veshne, në shkrujtu që babaj ka vdekur, kështu që nuk arritëm do të ta njiftin babanë. Po ka vdekur me shamin me lot. A i vazhdimisht kur unë pasaj u
kur ne vajtëm vizitor në Itali në 87-ën, ato na shpjeguan komplet historinë si ishte, do të thonë, babaj shkruan të vazhdimisht letra, që nuk na jepnin këto letra, edhe ai është nisur 3-4 herë nga Potenca, që është 1000 km largë në Rom, për të marrë vizë për të ardhur këtu Keneve në Shqip. Ma të keqë atëherë nuk ishte lavdoshi sekretar. Nuk ishte lavdoshi sekretar. Edhe kështu që filloi lidhja me familjen tonë, do më thonë, atje me motrat e babajt, me kushurint, me këta. Gjogji dhe Berti, dy vlezër, njëri lindur në Durrës, njëri lindur në Itali. Bashkëshortet tuaja nga janë? Gruaja ime është nga Korça, ka lindur në Tiranë, po me origjinë nga Korça. Edhe është ka mbaruar fakultetin e mjekësisë, dentistë, stomatologe. U njoftëm edhe u martuam, krijuam familjen këtu në Durrës. Lindëm edhe dy fëmijë këtu. Në 90-ën kur fillojmë çik liberalizmi, atëherë unë thash po kërkoj të riadhësojmë, se unë i lindur në Itali, edhe i bëra kërkes ish presidenti Ramiz Alia, ju thëmë që unë duhet të heqë qitadinancën shqiptare për të riadhësuar në Itali. Ate del në gazetë oficiale ke Robert Giuseppe Rubolino i iqit qitadinancën shqiptare, kështu që unë dola i lirë që jam italian. Mirë, po fatkesisht unë italishtën nuk e njifja si gjuhë, se rritur në shpinë e fëmisë, rritur jetim, si t'ja bëjmë tani, duhet me shku në ambasadë italiane. Shkoj në ambasadë italiane, më thotë mu, që italian jetim, thonë ato italian, ti zdi me folë italisht, më thonë mu. Po jam rritur në Shqipëri, unë 6 vjeç kam marë në Shqipëri, harova italishtën, e mësova Shqipën. A, po mirë, po si t'ja bëjmë, atëre unë jap një dokument të vendlindjes, një certifikat lindje, që e patëm manë 87-ën kur vajta vizitorë. Aja, shef, oh, po ti ke lindur në Itali? Po, e thamë, kam lindur në Itali. Mi jep, thot, një javë kohë, thot, mi jep adresën, thot, e do të dërgoj telegram shvi. Mi jithash adresën, gjitha, unë. Në kryet javës, mi jep, më vjen telegrami, më thot, në gjitha, hajde merë vizën, thot, se duhet ti e italian, duhet ti kështë në Itali. Qa kishin bërë ato, ishin interesuar, kishin marë vëndin ku kam lindur unë, në telefon, edhe kishin pytur që, filani, është italian, e qa bënë komune, komune e dërgonë edhe ambasadës, edhe mund shpimë dërgonë dokumentin që këto janë italian. Gjorgji Giuseppe Rubolino, Robert Giuseppe Rubolino, Eftimi Naci, janë italian, qitadin italian. Atë e unë vajta në ambasadë, mirë për nuk më jepshin pashaport ku të ashtu. Ministria Mashme më dha një lasër pasër për të kaluar vetëm kufirin. Edhe në vizë ato kështë shku për qitadinanca italian, janë italian, dhe më thonë. Kështu që kaluam, morëm vizën edhe i këm atje. Gruja kishte emocionet e vetë se herë e parë që shkonte në Itali, edhe besim nuk kishte se këtu ishte dentiste, punë në vetë të mirë e këtë gjunë. Me gjatë, me sforcime, me këshu, me disa vështërsi, e realizum objektivin, jemi stabilizuar shumë mja. Pas 90 jetës, juve shkuat një tali. Si ka vijuar jeta, edhe në këto vite kur në Shqipërinë jemi në demokraci, kur lëvizja është e lirë, si ka vijuar jeta juaj? Ne u fiksuam në një fshat ku ka jetuar baba. U fiksua Roberti, vajti të fshati i lindjes babës e që atu u transferua në një fshat ku jeton të baba para se të vdiste. Aty jetuam një 2 vjetë duke punuar me vështërsi, sepse jugu Italis i ka këto vështërsi, edhe pastaj zbuluam që një ligjë italian në favorizonte në shumë drejtime, shfrytëzuam atë ligjë, për të transferuar në veri, ku situata është ma është nash. U transferuam në veri, aty në veri, me gjithmonë ju përgjigjen ligjeve që na favorizonin ata vëndali, edhe gjetëm punë, na dhanë shpi, edhe filluam një, edhe pse nuk punuam në profesionet tona, se jemi me shkollë të lartë, punuam në fabrikë, edhe unë, edhe Roberti, edhe jemi shumë të knaqurë, sepse ajo punë në fabrikë
që tani kam mbaruar sepse kemi dalë në pension, na dha mundësinë me marr këtë pension që marrim edhe jetojmë me gjithë familjet shumë mirë. Sa fëmijë keni ju dhe sa Roberti? Unë kam dy fëmijë. Një vajzë që punon sekretare tek zjarfikset e qytetit, kam dhe një djalë që punon në call center në Asti. Të dy këto fëmijë kanë nga dy fëmijë. Do më thënë, tre mbesa e një nipçe që trashgon mbi emrin tim. Ta mbyllim me këtë. Kur e mësuat ju të gjithë të histori që më treguat? Këtë histori që treguam ne nuk ka një moment të caktuar, por ka vazhdimisht duke u pasuruar edhe sot kemi disa gjëra të paqarta. Nëna juaj i prehet në varrezat e Durrësit? No, nëna jonë prehet në varrezat aty ku jetojmë ne. Ju e keni tërhequr? Nëna ime ka jetuar me ne deri sa u bën 95 vjeçë. Vitin e fundit e kemi mbajtur në krah. Një vit në krah e kemi mbajtur. Është ka ikur lart, do më thënë, shumë e knaqër. Duke qeshur. I urojmë shumë të mira në jetën tuaj. Faleminderit. Faleminderit. Permetto di anticipare, Roberto Rubolino non è mai più rientrato in Italia, non ha mai più visto...